në sofrën e shtruar të historisë, presin të marrin lugën të gjithë. Vështrojnë në thelat dhe duan të hanë, kurnacë, grytës, batakqin, pelivan. Po historia u jep nga një kafe më këmbë, dhe thotë e përmbajtur diçka në përdhem. Na falni se presim në sofër të vinë ata që bëjnë vërtet historinë. Të qlirohej vetëm me vjersha Kosova, unë e qlironja i pari, mua lavdia më ndriste të parit. Me shpatën e vargut si pjepra, do prisnja gjokse dhe koka, dhe flamurin lartë do të ngrija në malet e sharit. Ti qeshte e Kosovës vetëm nga vjershat liria dhe fati, unë do beja me vargjet kërdine e hatan. Në fush Kosovë, s'do vritej vetëm Sultan Murati, do vriteshin 14 sultan, ti qeshte Kosovës vetëm nga vjershat liria dhe fati. S'ka heronj të i përzumë, me lavdi për dit i nanuritëm, dhe me lajka dal nga dal i vumë, një nga një në prehje dhe në gjumë. S'ka heronj të umërzitën, prisin endrat u vonua, duke pritur heshtën dhe dremitën, dhe ne nina nana u këndua. Zdigjeni nga mali për heronjë, kush e di kur kthehen nga kjo anë, që kërkoni, pritja është e kotë, s'ka heronjë, tani ka pelivan. E dua pa mend vendin tim, dhe zgjej një burra një truj, ku tu ulem pa brengje trishtim, mos t'ulem si mu. Kalova mes errash për te, u ktheva në hi dhe në shkruj, pa te nuk doja të isha zje, dhe prapë zgjej një gur a një truj, ku tu ulem i gjetë nagim a në muzë. Shumë njerës ka qethur berberin i jetën e gjatë. Atje, në floktoren e kthesës së rrugës Naimi, shumë u vdiqën fatmirat ngratë, shumë u vranë, u burgosën dhe jetën u mori mërgimi. Qethi djaje fisnike kusar dhe mjafte putetë, djetare e me murë, kaptere plot generale, presidente të shkuar e të arshëm, dramaturge poetë, kardiologe gjerahe e dentiste që shkullin dhembe dhe mbalë. Nga gjithë mullarët me koka shna mbetën, po të bente berberi një album nga kokët e qethura, sigurisht do t'i hape një nam i madh të rjetën, si poetit të shquar në librin me vjershat të sjedhura. Ja ky flok i takon të filan presidenti që vdiqja mbaroi i burgosur. Këto baluke i mbante kusari mathi qytetit, ndërsa ato më tutje i kishte një pusht i brengosur. Kështu do lexonin të zgjedhurat flokës i liber, nga vetit e prodhimit të leshit në kokat shqiptare. Lere, berberi vërtet do bente një bibel, po të kishte në kokën e tij 2-3 pare. Diq kvardje dhe me madhja putan, në moshën e thellë të një pleqerie pak të vështirë, në një pjetore diku në Tiranë, vdiq nga cironka e prishur, por vdiq duke pirë. E qanë 3 plejtë e mbetur ende të gjallë, në pjetoren me ty me emrin Omar Kajami. Kur ishin të rinj, i shkonin shpesh në mahallë, këpucën e saj me rakije mbushin e pinin dhe qanë. Ndaj qajnë dhe sot 3 plejtë të putanën e ikur, dhe flasin për qartë. Si s'la ndo një qufë t'i ngjante pak nënës, vërtet 3 plejtë e mahallës mbetën
së tretë lajzitur në pjetoren ku gjamin e shpon briri hens.